Ardhja e sezonit të vjeshtës dhe e dimrit ka sjellë çmime më të larta në tregun vendas. Shkak i shtrëntimit ka qenë fundi i sezonit të prodhimeve dhe futja e mallrave të importuar. Sipas tregtarëve të ishuzinës Dinamo, që prej dy javësh çmimet kanë pësuar një rritje prej 20 lekësh. Ndërkohë që konsumatorët të cilët furnizohen në këtë treg ankohen se shtrëntimi i këtyre produkteve është i papërballueshëm. Për ne pensionistët është e vështirë. Janë të papërballueshme për ju? Për ne po, të papërballueshme. Po megjithatë, si të gjithë të tjerë. Çka? Çka janë rritur? Disa ul, disa domate lirë, barbunje shtrenjt. Shumë dobet, se përballojmë dot. Ne ja unë se mora barbunjen sa se nuk se përballoj. Rrogat minimale janë skandaloze nga 150, 120, ku përballohen? Jo shkollat e gjitha e fëmijët ato është e papërballueshme. Ka të lira, kanë të shtreta. Po ku me pas një rrog mirë përballohen, po me këto rroga që kemi ne. Sezoni i dimrit përcaktohet si periudha me prodhime më të pakta, për shkak se kushtet janë më të papërshtatshme dhe fermerët nuk rrezikojnë që të investojnë. Rritja e çmimeve të fruta perimeve ka nisur këto ditë dhe pritet të vazhdojë deri në fund të këtij sezoni, ndërkohë që konsumatori shqiptar vazhdon të mbetet i pambrojtur nga askush dhe i duhet të përballojë rritjen abuzive të çmimeve.